Nata e dytë e festivalit folklorik tipologjik kombëtar u mbyll me 10 çmime të ndryshme në Lezhë. Në këtë festival morën pjesë 9 grupe me rapsodë të gjitha trevave, ndërsa të ftuar special që bën mbylljen e festivalit ishin edhe grupi folklorik i Deçanit me veshjet e treves së tyre. Sef Çoba, kryetari i jurisë, bëri edhe ndarjen e çmimeve, ku çmimi i karrierës ju dha lulash plumit lahutar. Çmimin e interpretuesit më të mirë mori grupi nga Vlora, çmimet e tjera morën grupi i Pukës, Enver Kurti, Emanuel Suka e tjerë. Kjo çka po, me të dy në skenë është një mrekulli. Kujdesi i matë moshuarve për me të shihu këtë vlerë, me instrumentist, me këndëtar, është një vlerë e zakonshme. Në këtë mënyrë jam i dhënë se ne, në brezët ashtë të të shikojmë, identitetin e kulturës son kontare që do tjetë patente e së ardhë në sonë që një popull me lidhet në këtë Europë, në këtë vend të bashkuar. Një lavtar i cili do të vrapet në të gjithë Shqipërinë nga veriu në jug përmes çmimit që u shpërnda antiskemi. Urimeve çmimi gjoks, domethënë. Jo, ju lutem. Faleminderit të gjithëve. Faleminderit juris, publikut, faleminderit të Macit Malle, si vesa e lavtarit që në 12 vjeçar kitën e kanë sot. Po që ka 5 vjeç që ka vdek, ju uroj të gjithëve të jeni në ndërtimin e agjës tëm, edhe më si trashëgjimtare do të ruaj këtë titull, dhe jena trashëgjimtar brezash kam 4 vlezhnit, jam dhe mund dhe vugla, por do të trashëgjoj brez në brezit gjithmonë këtë titull, trashëgjimin dhe dijen që në kalon agja gjokënune. Për dy net me radhë, grupet folkloristike sollen një tjetër atmosferë në Lezhë, ndërsa me interpretimet e tyre dhe të veglave muzikore, ato sollen shumë nga tradita e trevave Shqipfolese.